Thellohet përplasja brenda dy grupimeve në Partinë Demokratike Zyrtare. Grupi pro zgjedhjes së kryetarit brenda korrikut ka kërkuar mbledhjen e kryesisë së partisë pas ditën e sejmës, ndërsa grupimi tjetër me në krye Gazmend Bardhin kërkon që fillimisht do duhet të mblidhet Këshilli Kombëtar dhe më pas të avancohet me proceset sipas statutit. Në dy dokumente që kanë qarkulluar gjatë kësaj jave, procedurat parashikohen në mënyrë të ndryshme. Shtatë anëtarë të kryesisë kërkuan që ndryshimet në komisionin zgjedhor të bëhen vetëm me miratimin në kryesi, pa pasur nevojën e mbledhjes së Këshillit Kombëtar, organ që nuk mblidhet prej gati 2 vitesh. Ndërkohë, nga ana tjetër, sekretari i përgjithshëm i PD, Gazmend Bardhi, kërkon kryesisë të thërrasë Këshillin Kombëtar për t'i hapur rrugë zgjedhjes së kryetarit dhe zbatimit të statutit. Sipas Bardhit, mbledhja e Këshillit Kombëtar është e domosdoshme, pasi është i vetmi organ partiak që ka kompetencë për hapjen e procesit për zgjedhjen e kryetarit dhe miratimin e komisionit zgjedhor. Në kërkesën e tij, Gazmend Bardhi argumenton se do informojë Këshillin mbi procesin se si statuti parashikon për certifikimin e antarësisë, ndërkohë që vendimi i fundit i kryesisë ka parashikuar një procedurë që nuk njihet nga statuti, duke marrë kompetencat e Këshillit Kombëtar, të sekretarit të përgjithshëm dhe të kryesisë së degëve.